такі мені. Ми се ви не таке відео, то на до сльоби. Кад відео дошла на фуль і в протиса сене, в кто че филую. Сега не поче дошла на фуль, ось че фам дейт по супортин, че маки не був відео на калюне, офер just in views готи обо, в йом шум кренор ме кто че помарит, але куни відео че чесемо ну чат шум ме бомо, фам дейт чем че сасе. E dytë është që se ju pëlqen kontenti jam që jam të bo videot ose editimi që ju pëlqen, ju kisha lut bëni subscribe, like, share, komente krejt, kalzeni shokve, dostave, prindve, gjyshes, e di që ka qejmë më njërë për mu, këto e di. Edhe kjo loj që më ka lujt qëtash për momentin është Roblox, e cila është një platform që ka shumë lojna që i bëjmë playerët normal zë korone. Edhe kjo loj e sukur Battlefield, dhe pse luj këto është që është edhe free, nuk merë shumë për kompjuter, edhe pse për mu nuk ka problem. Edhe është gati shumë në gjajt, vetëm për modeli i njerëzve, karakterve që janë atë, se nuk janë, janë si Minecraft, si diçka qështu, edhe diçka fundit, nuk mu më punë shumë aktiv, për arsye që kumbetin ku kom është në vend që nuk më lejon me bu video, për arsye se ko shumë levizje, edhe kështu që faleminderit për shikimin, edhe shihemi në video në radhë.